Γιανπάρκο, Γιανπάρκο, Delegati Caloi, Delegati Caloi. Letërën e ka shkru im nip me dorën e ti, sir. A jeni sigur se nuk ja ka diktuar në një oficeri sigurimit komunist? Nipi i ti nuk do të banë të kur një gjatë tjil, sir. Mos u abitni, zoti Kamber. Gjera që ndodhin. 33 shi ardhi. Dërgojeni të kun. Ullëni. A e njih një Gjergj Nikolën, Mr. Nreka? Kam pas një kushëri me këtë emën. Ku nëllët e të shi? As vetë nuk e di, sir. Që kur se keni parë? Qysh në marim të luftës. Kur hypen komunistët në fuqi, unë aratisa. Gjergji me grupin e vetë me ti Shqipni. Dhe të shi u shërben komunistëve? Komunistët taj si shëh do të mësy. E njifni këtë njeri? Jo, sir. Mund shkoni. Hello! Po Anton Morizin, e njihni? Di se ka shërby në gjendërmëri. Përpiloni një raport me shkrim me gjithë shka dini për Gjergjin dhe Antonin. Si urdhën. Ne të dy Arif Kodrën e njofim shumë mirë, sir. Do të kem parasysh, zotri. Kur të kem nevoj, do të thrasë. Që mund të më thoni? Përsa morë një radiogram nga Roma. Shërbimi në njëftonë se Miss Semine është njëri sigurt. Ka qenë agente Simit. Burri saj punon gjithashtu sot e kësaj dite për zbulimin italian. Po, informata që solë i dërguar i këti fronti përputhën plotësisht me tonët. Për Gjergj Nikolën dhe veshënsh për të morë Gjanicën si jemi kërësisht sigurt. Gjergj Nikola është mik i Anton Morizit. Raporti zbulimit Jugoslav bën fjallë dhe për te. E di, por nuk e kuptoj. Përse nuk u bashkuan në një qendër të vetme? Historie vjetër, sir. Që është rivaliteti? Është fjallë se kush do të marë komandën. E kjartë. Si do qoftë, duhet parë me kujdes kjo gjë. Lidhën edhe njerë me zbulimin Jugoslav. Si urdhëron. Për të mërë Gjanicën përveç të dhenëve të arshives, nuk kemi gjetur gjithë tjetër? Dhe kam meri pohoj se i ka qenë një nga krerët e balet komtarë, të cilin komunistët e kërkoshin me qërinë marim të luftës. Vashili, letë përgatit të nisët sa më parë. Bashkë me dërguarin e tyre? Jo. A i letë i qëndrojë edhe për disa kohë këtu. Si urdhëron. Të morë, Gjanica. Kush është? Në ka dërgur e këshili. Vetëm je? Gjupuz këmë e dorë. Mos të amirin qapë. Gjeri lafet. Një copë buklë një ataksa për sonde në duhet.
Vedëm këta janë. Mos i lërë televizin. Qaj për sëri për Tiran, kur se ti me gurin do të shkosht e Rizalikua në mërtinje, sa të qetsojnë ujrat të mos ju duke në gjurë me gjikuni. Si urnanza ti të marrë. O kasem gjëra! Hape dere, në kasem! Vërgjigjo! Por po të rëgove të mori lumi me gjithë familje. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Gjurëmët në solën në këto anë. Mos i ke vënë regje? S'kam parë gjë, shoku kapiten. Ishe i lodhur dhe rasple me pulet. Na falo kasëm, po duhet të kontrollojmë. Jeton? Jo, shoku kapiten, ka qarë kokën. Shoku kapiten. E, vdiq. Shumë keq. Të tjere duhet i kapim të gjallë. Ndiqini. Si urdhëron? Jo, e asë njëri. Jo. S'fan gjënë me styre. Se shmërmëritën ma tam, po unë s'dgjova gjithë. Na kishim redhë këtu në sinë kotec. A ke arë? Kam, një qifte. Mba e mbushur. Po erdhëm përsëri qëlloj. Edhe mos shki frik, neve këtej rrotull jemi. Mos u bëj me raku, shoku nën kolonel. Më gënjime nga njetit, me thanë se i kishe dërguar këshildi për fjetur sonet e kun. Kërkonim me qiri, kurse ti u adorzon komunistave. Kisha frik mos në punonin do një loj, Zylfibe. Po ta kenë zënë edhe atë. Me traq! Shpëtoj, Zylfibe. Shoku, Zylfi. Si urdhëm. Dje dhe ku fshihet. Po deshi zotria jote, do t'a gjej e do t'flasmete. S'ma mërmenja tjeta ish budala, sa të të besoj pas asaj që nove. Rizalikua më njeh mirë, me anën e ti do t'a takoj pa tjetër. Po deshtove kësaj radhe. Ose bëj me rak, Zylfi Bej. Se që kam një paramjen të keqe, zotni Zylfi. Që njeri ashtë këj, Kasem Gjora? Ishe një atë më ragëzoj. Kasem Gjora gjithë jetën ka ngrenë buken time. Veç kësaj këtu e disa vjetë u vra një komunist i dorës parë. Në rëmujen e luftës askush se mori veshtë kush ishte vrasi. Ate e di vetëm unë. Mos nuk ka dashur dëvi të morri. Telegrami i Kasemit fletë kjartë. Rakijën e bleva, vit ditën e mërkur. A do tjetë rakijë e mirë, valë? Leta vi njëherë.
Kush është? Jam Kasemi. Ty një tjetër. Për urën zotin të morë. Ashtu? Po. Mirëse ardhët. Urdhoni. Mirëse ardhë. Groja. Bashkëpunëtoria jonë. Urdhoni. Urdhoni. Aulo. Apa. Që paske këte trungë, Kasem? Eshti, zëtë të marë. Bjerë këtu. Paske një menuar edhe për dimër. Kam menuar për këte. Kur e pas keni menuar? Rua mëni. Qoj e në pëdrum? Si urdhëron. Në shtepin e miku tuaj, humba njeri unë tim me të mirë. Nuk ju njihte. Kishte frikë mos i punonin në një loj. Pastaj edhe ju nuk u besoni kaq lehtë njerëzve. Atyre të mali të duhet besuar. Se luftojnë me kokë në tërbë. Njëherë gomari takoj mizën fluturak. Nga vjeni, tha kumbare. Nga fusha. Kish bare atje? Ahu, bare gjenë gju. Gomari i këzum shkojnë fush, po bare nuk gjeti. Kafsha zemru më uan kute bleta. Atëherë bleta i tha. Me të vërtet mizap tha se kishte barë gjenë në gjurë. Po në gjurin e saj dhe jo në tëndin. Gjeni dhelë për zonjë, po lufta dënë trimri. Trimria dhe dhelëpria bashkë vlenë me te përse sa njëra pa tjetërën, zoti të morë. Leti bashkojmë dhe me njim të Allahut. Allahu ashtë lërgë. Por mistan janë afer. Mistan po. Por e shtepështirë të lidhësh me ta, zotë i Zylfi. Ska gjë që zbë. Qurnoni? A mos keni ndo një raj një lule sahat për të shqitur? Lule sahat ju mbarua. Kemi vetëm zambak. A mund të sho? Urnoni. Shoku Zylfi! Shoku Zylfi! Si shiron? Ju kërkon kjo shoqja! Erdha, erdha! Që mirë ju sovi? Ka arë një njeri huaj nga jashtë. Ka sjellë edhe një letër nga gjagja ju. Zot një Hasan Bey. Lule! Si e quajnë? Vasil. Vasil Shtemba. Shtemba? E njihëm. Si vetën time. Po i dërguar ju në ardhi? Të dërguarin tuaj e mbajtën atje. I drueshin në një lojet komunistave. Ate kisha dërguar unë. Ju që të gjithë njifni fare mirë. Mosu prekni, zoti Zylfi. Ju e kuptoni se në punë tona duhet siguri. Siguri janë e kaluara dhe bindje tona. Dakord, por qendra do të di qëllimet. Planet e organizatës suaj dhe punë të saj. Edhe pa ju kemi bërë diçka. Grupi që vepron të një, i Tomor Gjanicës, ma në lidhje me ne. Tomori është një trim që për kaq vjetu ka shpëtuar njekeve. Ju do të njifeni vetë me te. Zonja Emine! Urnoni! Një minutë ju lutem.
I shpjegoni, zotit Vasil, si që nëron puna me grupet e verjut. Njeri ujnë ka lidhje me Gjergj Nikolen. Ata na kanë kërkuar edhe ndim. Kanë një të plagosur, nipin e Gjergj. Së mban zemra me po atë u vujt. Ma mirë ta vras me dorën teme. Mos u ban mërak o Gjergj, ka me ushtnosh. Erdi Zefi! Mu vëllova pak, mram të kova një nga njerëzit e Antonit, po na diktun, e na noqen, duaj me nërë rrugë. Sigurimi? Ja, ja, një grup malëcorës, të prim prej Martin Lex. E ka bën hak plumin Martini. Po për nipin, a u more vesh të zef? Do t'a qojmë Tiran. A ku e keme në mirë punën, se mos na presin bes. Dhe e di mirë që ka të pret më nej. Mos u ban Marat Gjergj. E njof mirë atë grun. Atëhera shtullet bëhet, shpejtoni burra, mos të humim ko. Zotë ju Allah shtë marën. A sërdi, doktorja? Nuk e di përse përvanohet. Zotë një zulfim premtoj. Premtoj. Mi mama. Mirë mama. Hyni, doktor. Mirë më rama. Mirë më rama. Ku është i smuri? Urdhërën. Hetërim, sjen njën vetër. Ta sole me lëmjekun. Në silë pak ujtë në rohtë. Më deshe zoj. Po ju ngarkojnë me shumë detyra. Mund të diktoj. Qëndësovni ca kohë në shkim ti. Po më nëzirë një intencion? Mos o talme. Ata nuk hasin shumë. Sa shtë herë e parë. Ta për doktore, zërë. Qenë ke i fortër, Trim. Nuk ka në një gjatë mëllë, zërë. Nesër dhe të vi prapë. Natër e mirë. Natër e mirë. Kur të vi doktori, mos e pysni për asë gjë. Edhe për të hola mos e shqetësoni. Mirë. Partizanit, lutem. Thank you.
Një bërek i lutem. Vasiliu fut të Zulfiu. Faleminderit, mund shkosh. Natën e mirë. Natën e mirë. Taksi! Taksi! Deri në opera, ju lutem. Jam i zënë, më shoqe. Shofer, ndaloni ju lutem. Thoni aty në qanërës që do bëjmë qeshtë e munur. Por pa ndihmen nga jashtë nuk ja dalim dot. Gjithë këti me i timit janë. Ju i digjuat vetë me veshtuaj në ledhin e sotme. Çdo gjë është e qartë për mua. Tani mund ju them një lajmë të mirë. Se shpeti do të vi këtu një grup i cili do t'ju ndihmoj për gjithë shka. Ata do të kenë me vetë dhe radio për të lidhur me qendrën. Dhe këte na majtë fshetë, zotë një Vasil. Nuk mund veproja ndryshe, zoj. Koroneli Gjon më porositi që t'ua them këte, vetëm pasi të bindesha për gjithë shka me sytë e mi. Grupi ka me arë shpejt. Mr. Gjoni, ju porosit që të prisin në ditët që mbarojnë me 7 të muajt që vjenë. Do me thanë me datën 7, 17 dhe 27. Mirë mrama, se e mërzitëm. Kujtova se këto didit do t'i kalonim bashkë, kurse ti mramike nuk di se ku, dhe sot më letë pres një gjysë morët. Unë prita ka shko, dhe resa zënjë u shalumë të dënjoj të më thonë të një pot vetëme, dhe nuk u mërzita. Unë nuk talën, Fatos. Më vunën marak, kisha frikë se mos ishe i smunë. Isha i zanë, lumëto. Për para nuk e qenë asë njëheri zanë, kur dojë të takoheshe me mu. Që t'ka shkre për kështu? Unë asë njërës t'kam shë e urazje. Atëherë betom. T'betohem. Se nuk do t'fshesh asë gja që ka të baj me ne të dy? Asë gja. Thujmë vërtetën atëherë. Pse u bënove sot? Kjo s'ka të baj me ne të dy. Po me ke? Festojnë të gëzuar të mëdhenjët vegjel, të rinjë e pleqë, gëzon një populli tërë në Shqiprinë e re, të lirë e socialiste. Sot ata e nesër ne, zotë Zylfi. Nesër? Sa herë kemi thënë nesër? Nuk dua ta dëgjoj me këtë fjalë, dua të themi sot, sot, sot! Qenë këni lodër, Zylfi Bej. Neve atje... Nuve atje njom një kërmazin me viski dhe kapar kovtuqe. Nuk u apërgjit kokën zjarri gjehnemit kuqë. Zot një Zylfi? Mos u shqetsoni, është të mori. Si gjithmoni për pikt. Shumë për mburë një zoj. E mburë vetë puna. Se pas këni fikur dritën. Pandeja se nuk do t'jo gjenë në shtëpi. Të gjithë kishin shku në fest dhe ne kishin frikë mos bishim mësy. Sodha thirin që kemi përgatitur për popullin, zëti Vasil. Shpjerin edhe këtë në qembë. Shumë mirë. Pranti i rezistencës shqiptare i drejtohet gjithë popullit. Gjithë trimave të maleve ku do që t'jenë. Bashkoni si një trup i vetëm për përmbysjen e qeverisë komuniste Tiranës të shqitur tek Rusia, në luft për një demokraci të vërtet. Fronti i rezistencës shqiptare. Fillimi është i mbarë, do të rinjë. Ne tani kemi një organizatë tonë në munë qendrë të komunistëve, të udhequr nga njerëz të sigurt. Apo jo? Sigurisht, Serzh. Ka ardhur koha për ndryshime rrënjësore në Shqipëri. Një kalaj rrethuar shpejt avon do të bjerë.
Por çkallëmimi i saj nga brenda, është rruga më e sigurt edhe më e lëvërdishme për ne. E që të bëhet kjo, zotërin, fronti të rezistencës i duhen armë, të holla, njerës. Është detyra jonë para Zotit që të nimojnë. Çdo gjë është gati, sef. Rregull. Së shpejti do të nisim. Atje do t'jeni edhe emisari Komiteti Shqipëri e Lirë. D'akord, Asëndej? D'akord. Shkatësi! Duhet ma të shkatësisën. Takimi me mikë në Shqipëri do bëhet në kuadratin 7421, me qafën e buallit. E njini këtë vend? Studiojnë edhe një hartën që të mos katëroni asgjë. Zionën se arë. Oroni. Me grupet që luftën ku në regjimit, ju duhet të kryoni në Shqipëri një fort goditëse, që të mos i dhe ratë komunistës. Kur ta krijoni këtë forcë, na lemëroni. Ne do të rrgojmë edhe një grup tjetër. Atë do të udhëheq Kamberi, nën komandën e cilë do vjen edhe ju. Po kuptuat? Parullo, Timor. Timor, asë. Po e qëllem katun, unë po baj pushk me ta deri sa t'vinë forcën. Këtu mund të ndahemi. Na po ju shësnojmë, dërin vend ma ne largohemi. Këto shtigje unë i një mirë. Mund të ndonë në i rëzik. Po të jemi shumë bijem në sy. Pas një javë me prisin të këborimi i dhelpërs. Su tutni, një malësuri vetëm është. Duhet të tërhiqmi pa zhurmë. Unë s'pres më rgjaj. Duhet t'ikim. T'presim edhe pak. Po si takuam se s'kemi si lidhemi me ta. Kete drejt. Njërej ka pakun e makinës.
Që ka ndodhur? Nuk më punon dhe një kandele. Nga po shkoni? Fushatën e mjellive. Po ju? Geolog, enda cak të përjetëshëm. Hajtë Ullembar. Ullembar. Mere kapaku. Jep shenjën. Ata janë. Arif. Mund të shmangeshit kësaj prite, Arif. Dole kërët e pa prite. Taksirat njim që të bujt ca kohë. Mirë si një dhe i vetëm. Kë ishte me të vërtet fatë. Shkelje. Unë nuk e si do të le për ca kohë. Zylfi Beu është i nevojshëm këtu për drejtimin e punës. Pra na ju zjollëm juve, zoti Tomors, i njeri të rejgjur në luftën kontra komunistave, dhe i mësuar me vështërsi të jetës malë. Unë nuk njihem më nërëkën, sa për këte më së bëni marak. Kam shkruar një letër për te. Aty ja shpjegoj që të gjitha. Detyra juaj kryesore do të jetë bashkimi i grupeve. Bërni që mos për këte. Dhe mos harroni, aksione, sa më shumë aksione. Goditi komunistët atje ku nuk e presin. Ku e keni lënë takimin? Të burimi Dhelpërs, në qafën e Shkozës. E di. Atëherë shkoni, pregatituni para se të niseni. E po, miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Si shumë kompetencë i dhatë këti njeriu. Mos u bëni merak. Sot për sot, njerëzit si ajna duhet. Si ushtarak, nuk ja gjanë shokun. Ka drejt Zylfi Beu. Luftën e bëjnë ushtarët. Na falni që hymë patrokitur. Nuk deshëm të shqetësojmë para kohë. Thank you.
Ta dërallim nga një erdjema. Kam partizani me vete, shoku major. Partizani? Ta me rëmenje, pse lujta menë që unë të rjetë dredhë duhen? Harroje partizanin sa ti është në malë. E zdive sa të mjeti me cingore në gjepë. Vesë kësaj, unë nuk jam me shoku major. Por zotit të mërë, i deleguar i frontit rezistencës. Më falni, a rova këtë vogëlsi? Ha, një vogëlsi të tjile paguj me kokë guri. Mos i arroni porosit, shoku. Duhet ta hedhim qapin kohën dhe në vendin e duhur. Të mos lem shtek për dyshime. Kush jeti? Unë jam Guri Thanasi, i biri Kozma Thanasit. Komunistët në morën tufën e dhenve. Nga i natë, unë dhe babaj, i helmuam. Por në diktuan. Baban ma futë në burgë. Kurse unë, dola në malë. Eshte fështirë, shok. Por këte jetutje duhet jetojnë vetëm me këto role, me këto legenda. Shok. Nuk duhen lënë se do të nëngrinë fshatin në këmbë, e do në gjithë belaje me ta. Më shihoni. Ku po shkoni kështu? Në fshat po shkoj. E ku me shku tjetër? Ju do të qëndroni këtu. Shkeni me ne gratë, ne nuk ju. Hajde, shkoni për para. Shqiptarët, se kanë zakon me shqit 3.000 në grafë. Në legojmë plakë në të dhejme të radarë. Nuk mund të qëndrojmë me këto. Shkoni fshatë dhe të konin kolonelin. Në qovë se nuk e gjenë, bisedon me Martinin. Niso. Mos qaj cuce, lokes, s'kanë qa me nabo. Pa e qire, kush ishte? I Fejumi. Qyqja, e ki doshta? Semra, lokes. Iken. Kepo në shpëtojnë. Shkojmë të nën koloneli. Paqë më mirë që nëllë i kështu, sepse bandët dhe të majën veshlje ju kanë ndjekur... Shoku nën kolonel!
mirë dita mësuse. Falja gabimin diversantit. Dhe për hirtë qeshtis të lutëm të heshtesh. Edhe ti, Martin. Pas pak fillojmë detyren tonë të parë. Mreka është një armik i egrë dhe dinak. Zbulimi Amerikan, duke dërgoj atë vetëm pse është kushëri Gjergjnikollës, ose pse është i binun se në razdështimi, Mreka do të pranojë me partë kafshoj ampulen me hen, se sa të rgoj shifrat dhe parullën e njohjes. Për t'ja marë këto duhet ja hedhim ati. Dhe si qemi marë vesht, parulla veprimit do t'jetë qakmaku. Nuk më pritet sa t'i shofë, qëfar zoj që janë? Duhet jemi shumë gjakëfto, me qenërishti. Qokë shumë mërja, o vetëm unë jëmë të bëga bime këtu. Nisemi shokë. Nisemi. Se di që ka ndodhur. Kryetari për para. Mirë sërë. Mos lëviz. Merë, Andrej. Tërgonë zoti Mali. Të ulemi që të mos dyshojnë. Në regullë. Mirë se gjeta, zotni të morë. A u lagët në parë? Na! Po pëse qeshni? Bështro. I, ke hakti më vla. Jam gati, zotni të morë. Transmeto. U takova me përfaqësuesin e frontit rezistencës. Në malet e Shqipërisë kanë dalë shumë luftëtarë. Rallët po shtohen çdo ditë. Presim ullëzime e furnizime malit. Vazen, jemi mlau për shqyqyr që nga ka arë në reka. A i nga sjellnime në Amerikanëve. Pini bura, ashtë në qevë, Gjergjnikolla sande.
Ja u këthuj kushërin e prej vori. Da të kujtonin për të vdeku nërë në rekë. Sa vjetë u banë që nuk jemi pa? A të bjen hatër paldoda, a i kodoshi ku që do të makës, që erë strehohe i të una gjërës. Si me pas një të shparasysh. Qa dit është lërguo në rekë, a e su pa ma. Apo ke harua në rekë? A zë gjanë s'ka marrua gjithë. Qa kena dit mërë vlazin, edhe gurit me e diftu e qërhet gazi. I kina hyë ati mi gudnë hu, qa me thanë, kut dhe me kut dje ke bom, sa qiti shkungojit. Pas qiti za qeni, nika ta ka kap nërë vete, e ta ka shtë në ngu. Gikipe, gikipe! Mjaf gjithë. Mja shgulli e mja dhe në gulli. Veshta kishit pa me sy. Grehe unë rekë për shtetin të në datizot njës. Fol pra si thonë. Zotni të mori. Taman besa, zotni të mori. Po s'ka qenë burë hemi lumët. A ma sot një në shketë si asë një herë. Ke hapë besa. Nuk më thua unë rekë, kush është këto mori? Mali thot sa është njëri sigurt, edhe qenra ka besim të kaj. Qenra është lërgë dhe nuk i djeftu o ka në kam, po ti si thu? Ashtë trim besa. Par mramit u kemi kalu në hun aty në të sigurimit. Erdha me thonë se duhet mi bashku forca të gjergjë. Edhe ka meri më shkruun për këte, por nuk di që njerëz janë këtë frontit rezistences dhe a kanë gjanë tërë. Ata kanë një organizat fortat. Asta kam thana? Edhe në qeverinë e komunistave, ata kanë njerëzit e tyne. Edhe doktora kanë. Edhe qëfar doktora është? Jo si ja i zefi ynë që din me bave qdo gjilpana. Këtë kam në gjuar, mec. Por du mi di që thot në reka. A e din ma mirë. Ka qenë mi distyne. O, mirë se ardhe, Gjergj Nikola. Mirë su gjetëm. A u që malët në pak? Dhe sa po, ka sa vjetë që nuk e kemë panja një tjetrin. A jeni burra. Si shumiri i pëm duket kymet. Jo me ri se një pjë, Gjergj. A po më një gjenë një a dy fjallë lëmë zëtë mija. Ol, Gjergj. Fjallë të mira kam një gjuhë për ty jorë burë. Edhe sigurimi për të kërkon ty ma shumë se mund të anë. Ka një natë me mua se u kam ca borë, Gjergj. Po që ka të pruni këmej dhe që të mirë të sjell miksia e me. Me dëshirën ti më zdo të ndasha kur nga njerëzit e mi, nga bazët e mija. Të tjerë me të fëqishëm se unë në mërdhuruan që të kaloj këmej për të bashkuar me të gjitha forcët. Si didet vetë më gjerës. Vetë më s'kjo fta zjatën në ngurë, por dhe të bashku më shtirë këna me pas. Një robë i fshihet syni të anëmikut edhe më e një dege. Ba me kënë pes, dega fyhet. Po të jemi të bashkuar, s'kemi pse të fshihemi. Bile mund shkojmë edhe në qytet. Po kush me na bashkuse, duhet një dorë e fort. A ka dorë me të fort se e jotja? Ke ka shko që rënë maleve së të shtinë dot në dorë. Shtabi u shtarak i frontit rezistencës me nën të bashkoj grupet e Antonit, Sulis, Palit dhe Qerimit në në komandën tëme. Me Qerimin jam marrë vesh për këtë punë. Arë thua Gjergj Nikola. Apo e mërë përsi. Besa njërë për më duke të se e kanë me mu. Por ashtë e fështirë. Palin e sulin i ma përsi për unë. Veç për Antonin nuk di që ka me pëthanë. Kalin një generali e do në me komandu vetë. Ti e të reguar me zoti Gjergj. Pra në edhe shtapi ka menuar për ty. Me Antonin do të flasë vetë. A e takojmë tëtë? Kote ke. A mund më që është ej? Shtirë për besa, së nësja di bazen. Ashtë dina ke ruhet fërt. Por për i qoj fjallë një miku të, maj në është ta kamen e himu.
duke të ardhëm. Kryetari për para. Vetëm njeni dhe parëm. U morën vesh që të vinim dy veta. Mos shko. Aja është dinak. Duhet. Është vetëm ja bandë që nuk në në kontrolin tënë. Jam gati. Ecë për para. Unë po du me di që forca ka këj fronti rezistences, e që ka bajnë këto forca, zëtëni? Pse nuk e kodasin komunistat? Që ka bajnë të partu i në Tiranë? Me u bashku, thoni, po pse me dalë ju në kryt kuvenet? Unë e kuptoj dëshiren tuaj për veprime aktive, zëti Anton. Para mund të me thoni, qëfar veprime shmet vërtet aktive keni kryer ju? Mos mi nëmroni njerëzi që keni dërguar në qytet dhe ata që keni vrar pas farave. Nuk është luft kjo. Pyetjeve tuaja nuk jam i detyruar të përgjigjem. Pas si ju nuk i bindeni autoritetit të frontit rezistencës, të në çështje sekrete të organizatës sonë, dhe për çdo dekonspirim, para kujt do të qoftë, vetë mali do të mi nëmroni te kokës. Kuptojni si doni, zoti Anton. Por i vetëm nuk keni gjenë torbë. Për cilëni. Nuk baj mirë që shpejtohna, po këto gjanë në i thale Zefi. Më duket se këtu ashtë një dore fortë. A thu? Me anë jam a thot se mra pas shpinjëllës e këti frontit më shihen Amerikanet. Një gjo. Shkote kolonel Mishici e thuj që ka një gjove këtu e se presi mullëzimet sakta. Ki menin e këthu sa ma parë. Puna nuk pretë. Mali me Zylfin, pse nuk erdhen zotni Tomar? M'lajmëruan se nuk do të vinë. Si kështu? Mu më duaj pa tjetër më taku me zotin Mali. Unë i njoh mirë. Ata nuk i tremen rreziqeve, por si duke s'kishin mundësi të vinin. Lësa për takimin me Malin mos u shqetësë, se shpejti ke për ta parë. I nderuar i zotit Tomor, unë dhe Zylfiu nuk mund të vim në mledhe. Komitetit ngarkon ty dhe Gjergjin si deleguar, si pas udhëzimeve që të kam dhënë, Majli dhe me qenërin dhe me ne. Përshëndesim të gjithë patriot, të fala Gjergjit, Nrekës të gjithëve. Mali, si që duket, me të vërtet nuk pas ka pas mundësi me ardhë. As Antonis në erri. Dhe mua më duke që di. Zefi ashtë taku me te. Dhe ka lajmru. A i tha se kishte një punë të rëndësishme, e nështë nuk do të mund vinte me ko. E di unë që punë, ashtë një generali aj. Do të bej me lepate. Një dit do të në lutet vetë. Me mirë fillojmë. Në burra duhet me u bashku. Kështu të ndamë pik-pik nuk kena zjandur. Na për këtë punë kena artë tua, Gjergj Nikola. Nuk pa djalë nane që nuk e do në bashkimin. Na thuj ma mirë, qka do të bajmë atëj? Dhe qëfar nga premtojnë ata nga jashtë? Si pas njoftimeve, kanë me nëndërgu ushtim, armë dhe veshmathje. Shpejt kanë me ardhë dhe njerës. Por na nuk duhet rrim dur kryqë. Unë kam me mu si fillim të surmojmë kazanat pranë. Mirë e ke me mu, ty mi t'u dalë. Le t'andrin për shkën tonë. Ta marrë me shtruar burra.
Sulmi do t'ishte një gjë shumë e mirë, por mua me duket se është shpejt akoma. Mund t'i bëjmë dëm vetës. Aksionet do të napin kura e njerëzve tanë, zotit Amor. Unë s'jam kundër aksioneve, mrek. Puna është të themi një para se të themi dë. T'organizojmë njerë. Lëvim forcat, t'armatosimi. Ma e bat gati zjarin. Një tash. Kush dha urdhër për të t'nezë zjarin? Unë, zotit Amor, ngri me sftoftit. Në t'ngrohtë edhe mua bejti shkon ma mirë. Ty mi mund në zbuloj. Nga do t'ngrohemi me zjarë pa atin. Po, si kur t'kishim që mërë. Një tash kejme, po. Zemi vëm bura. Kështu po, të shti mund bisedojmë dheri nesën më njësë. Këtë drejtë, këtë drejtë. Gjirq! Gjirq! Forcat e mjekës janë shumë gjitha antë. Ashtu si e patim fjallin erdhan zit me prun lajmë. Rrugës mëzun së një ushtarë që ishin drejtu në përkatunet për rëdhvenit ku inim ledhun. Duhet largohemi sa ma parë që mos në rrëthojnë. Barë mu i burra! Vendosim njerë si duhet largohemi që të bashkohemi nesër për sëri. Folë zot një tomor. Grupi gjergji dhe imi do të qajnë veri. Ti qërim drejtim fshatit gurë, që në ratjen bazën tonë. Pali dhe sulen drejtim të verzës. Duhet tërhiqim i pa vendre. Miro pafshimit. Nesër në të pranuar të djelit, në malin arjot. Kënëra në pritë! Teci me shpejtë! Jena shumë, duhet ndahemi! Ti to mërë mërdjasët të përpyllë, në poqajmë bajtas! Radisin mërë ti, je dhe më thujtimi mirështigjet, ruaje si sytë e balit. Jemi në rrezik. Një pritë e kaluam, po kush në siguron se nuk do të kemi të tjera. Ka vetëm një rrugë dalje. Ju do të qëndroni këtu. Kurse unë me Fatosin do të shkojmë përpara për të gjetur në një shtek kalimi. Ti Skënder merr komandën. Do më përgjigjesh me kokë për jetën e shokëve. Merre çakmakun. Mund nevojitet. Kam shkrap se zoti komandant. Mirë. Shkojmë. Zoti ju ndihmoft. Gjergji zgjolli shtegun nga do t'kalonim ne. Nuk isha si t'veproja ndryshe. Ju kuptaj shoku major. Një nga ne duhet shkoj për takua shokt pa tjetër. Nuk i duhet lena as një ras dyshimi gjergjit. T'organizohet për ta një prit. Por pa rrezik, me ta kemi edhe mreken. Unë mendoj...
kishim e kitën gjithashtu mund të na prishin punë. Po. Edhe me ta duhet të bërë diçka. Edhe Martini po banohet. Adan Miq, oj zoti i shpis. Ujke burra të loke. Mikut kam ju ban një saj nëjra, otrim. Dhomen tjetër s'kishte njëri. Shko thirë gjetën. Ne e pak vukë e loke, ta paguj. Ne e kina morë me pranu pare primikut. Një tash për ju s'jel me hangër. Të lumë të sjuti, Lokës, e tash vrap me kërku Martinin. Si shumë po vënohesh ma të bukë. Një tash. Pusht nuk pëllnihen ma. Po, duhet shkoj. Po ju rrini hetrima. Te kun nuk ju gjengja. Det, kontrolo vend. Nuk po dim, a thu do të kesh petu e gjergji. Na po shkojmë njëherë në vendin e takimit. Ma ne i shohim e banjë. Te i laje e sapet vetë. Nuk janë forcat një kësem shatar, zinjë dritaret! Jetë, dritaret tjetër! Pederën? A pederën? Pederën?
Han. Ets. Nuk shtijet mi nanën. Si e plagosun? Bici t'jogi! Ku të mori në ka hjellë pluhun synë vë omri. Nuk mundëm me të siguru bëse. Asë kom pa gjan, asë nuk di gjan. Me malin patëm me të fjallë se do të vinë të vetë këtu më organizu grupet. Por në Tirana është më rehat. Ja në burën të flasë. Manej. Manej. Si te për letë në duket se këtë mori u kalonë në hunë forcëve të sigurimit. Po bësa. Të lenë me dyshu. Qka pëthu e aqë? A se në gjëmë në reke në rëmecë. A se njef të mori. Po ti, a nje? Më ka shpëtu e jetë. Për me në vratë gjithë dhe të ma vonë në është ta. Me pas dash në kështë e vratë 20 herë. Edhe dje kur undamë. Ne i kishtë në mrumë në pa shpine. Ose këtu. A je din se ku ndodhemi. Mund të shonë të forësat e sigurimit e në kap të gjallë si mi. Qka thua në reke? Qka me thonë? Punë nga të rume. Të mori ose në tjetër dikush në ka tratu. E po kush ashtë këtë dikush se? Anton Murizi, se erdhe dje në mledhje. E pa mund, Antoni s'ka si trahton. Shtegu i veriut në filim nuk qe i zanë prej forcëve të sigurimit. Në është anej pat në kalu të rahtari. Andej kaluem na, e jo zot një të mori. Pun shorti, rrugën e zjo dhe gjergji. Mande edhe në këte rrugën e ndeshëm në prit. Sa nuk pam ku shkoj njeni e tjetëri. Po, më ndej, po. Gjergj, po vjen grupi të mori. Rini gati bura. Po na merë më gjafa aqë. Të mori ka mu zëmru e kena me metë si peshku në zalë. Po shafësëm, nësa është trahtar duhet me qëru. Arë në rrëshe do të në hajnë krytë. Ta kënë marrë veshtë të vërtetën, apo vetëm dëshojnë? Nofta kjo është fundi. Jo, ata s'din që. Kjo është vetëm një provë, por një provë te për e vështirë. Sa ke që nuk me shkoj në rëmen, shokët janë të ma përgatitur. Mjafton të drilë që pala në njerit. Paske fërshëlluar në veshë.
ai, mamăr mic! Ai dini se shkafa në gjergji! Shumë puna në burin këtë të morin bre! Pa të shojmë njëra për i mush pantolat! Sa të pagun sigurimi për kokën të me lumë zëtnija? Bol besa! Tri koka ushtarsh, një plan së oficieri dhe ca vogëlsirat të tjera. Ju pas kalshu zemra gjersh Nikola. O s'fol gjepëra. Trimi njef për shok, vetëm trimat. Atë nëllë gjepërt nga në gjersh. Jep një buk të ashtaj ca eme. Falem dherit. Quban kita. Na patën rëthu dhe smujti ma me qenru. Unë ma me evrava, mos tishte zotit o mori kishë maru tanë. Pak si te për shtrajt e pagu më dje zotni të morë. Vetëm na kemi me të lirë. Zorë se në dhe i rastësisht. Dikush në ka të rastuar. Unë po mendoj gjithni përse nuk erdi në mledhja Anton Murizi. Antoni? Së mbesohet. Që mirë ju ka sjallë, shoku, kapiten? Ka disa ditë që më ka të shqetsuar stomaku, por sot nuk mund da të durojmë. Zvishuni, keni ba mirë që keni ardhë, shpeshel njerëzit e pësojnë nga pa kujdesia. Ashtë e vërtet, po kam qenë shumë i zanë me punë, dhe veç asaj më kujtova se do të më kaloj. Narë një frënë. Keni hangër gjatë prisën? Nuk më kujtojt. E madhja ka kalu. Për disa dit duhet mani Paris, duhet ruheni sidomos nga vjamnat dhe gjanat e skuquna. Këte pijeni se do të aletsoj dhimjen. Dhe këta tre hapan dit mas buket. Faleminderit, infermier. Lutem, s'ka gjo. Të një tjeta. Të një tjeta, shoku, kapiten. Shoku, kapiten! Mund të vitosht ti? Prisni pak. Shoku kapiten, kam marrë vesh se të mori e gjersh Nikola. Kanë ftu për sërin mladhje, që ka të baj, pres përgjegje nga jutë, prem të nërën 5 në bazën e trejt. Am në 49. Am në. Anton Morisi. Urnoni, shoqen. Më falni një minut. Zem, mos më karën këtu portofoli? Pa. Urnoni. Ju falem deri. Ju lutem. Të një tjetën. Të një tjetën. Ishin shumë dhe na dolen pa prit a thusi kur mbin prej dheut. Me zi shpëtum. Lulvoci për disa dit nuk ka me u duke nej. Për sëri do t'a gjinojmë. Unë e njofta mirë, aty në uprin të Martini. Pa shashi dhe dhe e ka bahak plumin. Njeft me të njerë në të njek mrapa. E kush në njek neve o gjerëz? Po besa. Gjithë kum në njekin. Martini ashtë maj rezikshmi. Duhet me ahjekat havale vetit. Rasja do t'i gërsoj edhe me keq. Po dhe du t'u kujtoj aty nëse jemi gjall dhe me pushk në dorë. Këte din dhe pa ja tërguar neve, zëti Gjergj. Duhet veprojmë qasin me të nevojshem dhe me të rëndësishem. Gjdo qas t'asht i rëndësishem. Na duhet t'ja zjasojmë të gjithë komunistat. Dhe t'as i përkrahim. Atëher duhet vrasim shumë, zëti Gjergj. Dhe ne vetëm nuk ja dalim dët. Mos po t'rri me t'lkura jute.
Po të mos ishim miqë, Gjergj, e të mos në bashkon të një qëllimi mal, këto fjallë nuk do të shkonin pa përgjigje. Eshtë me dhe në zotit Gjergj t'ju kujtoj, se unë jam i deleguar i frontit rezistencës. Çdo aksion mund vetë vetëm me lejen time, pasi ta gjikoj me ullheqen. Përbes nuk po kuptohen të të partë tuj. Kur po takohem me malin, zotit Tomor? Ti e di, nënërek, që nuk esh në dorën time. Unë e kam lajmëruar disa herë, por mali me shkruan se do të njoftoj vetë. Prandaj ti mos e bëj mrak. Unë nuk bëj mrak, por më duhet parula e sigurisë. Si the? Mas një ndërprerje gjatë lidhës me radio, qendra mund dyshoj se unë kam dështu. Vetëm ajo parullë në shpëton. E di çfarë? Shkruajti, zotit Mali, dhe njoftoj për gjithë. Kush ma ka çakmakun? E kam unë, zoti komandant. Nuk ka shte mumun. Shkrimin Antonit e një fare mirë. Pastaj, ato që shkruesin letër, ja kisha thanë vetëm ati. Ta shti po kuptoj, pse se ardhe dit mladhje dhe kush ishte njeri rëndësishem që priste. Dhe na jemi vranë për te. Aj për lëvret ma shpinët. Mos vdek shaj krishten, po se bon ati ta hën gjall njëzit e vetë. Nuk mundem, nuk mundem me drog tjetë qeni. Ju bani që tani. Unë bashkoj. Sadik, dhe ti po më braktis? Sadik! Kishim fjallën të parulla. Në reka... Nuk e kuptoj qëfar parulla shkërkon. Një mletë parullat jo kam lanë. Të tjera nuk di. Koloni Ligjon ja ka lanë edhe ati parullat dhe shifrin. Bile? Bile? Parullën të cilën dhe të përdorin ma tëhere kur do t'ish pregatitur gjithshka për ardhën e Kamberit. Koloni Ligjon ja dha vetëm drekës. Ju ishit kryetari i grupit, apo jo? Po. Dhe një gjë me kaq rëndësi nuk e di kryetari i grupit? Kini drejt mos me besoni, por unë nuk e di. Koloni Ligjon ki shumë besim tek mreka. Shpejti do delni në gjyqë, zoti Mali. Se që do të vendosin në gjyqi, unë nuk e di. Por për një gjatë jeni sigurt. Në qofë se krimeve tuja të ma përpashme, do t'i shtori një krim të ri, drejtësia do t'jete pa mshirshme. Unë joa kam të rëgu të gjitha. Narën. Nareka vazhdon të dyshoj gjithmonë më tepër. Parulla më duket është vetëm pretekst për të takuar me krerët e organizatës. Po. Duhet t'i përgjigjemi për sri me anë të malit. Le t'i shkruj sa është i zonë me punë të rëndësishme dhe se kama nuk ja shëru plotësisht. Letrën t'a firmosin edhe Zylfiu. Si urdhëran. Si kur të kisha dyshimin me të vogël për ty, do të kisha vrarë në vend. Qka thuk shtu, zotni Tomor? Zoti Mali me shkruan se të gjitha parullat koloneli Gjën ti ka van edhe ty. Bilate që të përdojët për ardhje në kry komandantit, zotit Kamber, e di vetëm ti. Ma bën avall, zotit Tomor. A e që nëllë ditë në bashkimit, më bani dyshojëm vetën time. Atëherë nuk dinë e gjallë për Anton Morizin. Ke linur me fatë, mërëk Gjoni. Një tjetër do kishe vrarë. Merë. Ta dërgon Mali.
Zoti Tamor, Antoni kërkon mu taku me ty. Si duke do qëtë me fusi edhe mu në Gratz. Si thua, atë shkoj. Do me marrë vetin qafë, Zoti Tamor? Tha se du në takohet vetëm me të morin. Shkoj vetë, du me afy rashten. Po mërë përfej ka cak gjerës Nikola. Jo bre burë, por du me ngopë këtë zemër të zhuritun. Si jam mësuar të le pun të fështirat të tjerve. Si u baleshi? Ashtë ma mirë, dje për unë radion. Ashtu? Zoti të morë, kur po shkojmë me marë? Niso që të një zbashku me Drinin. Kurse me Antonin, po i lajhe sapët vetë. Si përshesh, do të sjell armët e tia. Erdi pranvera. Çfarë the? Erdi pranvera. Aha. Ka marrë malli? Për djalin në gvend? Po, a nuk e shpërcjeshur. Unë nuk e njëhë të mbirë. Se kam parë kur. Nuk e di si eshtë. Nesër do nisëm me shërbim. Tash ti e gjete? Duhet. Do kthej shpejt. Shpresoj. Të nesër me në nisa. Interesant. A do të më afrohet në birë kur të më shohi? Do të tremësh me mustaqet e tua. Kurse unë e kam afër dhe se shoh dot. Po vin. Vetëm kryetari. Parë. Ecë për para. Mirë se u gjej. Falj. Po të dëgjoj. E kam punën pisk, zotni të mërë. Dikush ka ha fjallë që jam agenti komunistëve. Po në mledhje, se sërde. A ditë takova me njëri unë tim që erdi me ullëzime nga kolonel Misisi. Po tek unë. Me urdhën të Miqicit ke ardhur? Kolonel Miqici në lejon mu bashku me ju. Aja është marrë vesht edhe me qenën të uj. Si agent, unë kam urdhën që të arrestoj. Ju keni njerëzit uj në qeveri, zëtë një të morë, dhe mund dëshmoni ma mirë se kushtë dhe tjetër, se unë nuk jam agenti komunistave.
E di prej kosh, zëti Anton. Ta lidhim, shoku major. Ka që pate nipi generalit? Këtu është. Sonde do bejmë rojë nga dy vetë. Ti hapim sytë mirë. Malësorët se kanë harruar akoma vrasin e Martinit. Dini ju dë. Se gjithë monegjën? Baka fjallë. Qenë ke lullë? Unë jam. Ku po shkonë? Deri në pëllë. Në pëllë ka gjvonë dhe kur ke në shpi miqësina? Folo lullë votë si ku po shkonë. Mos menoni kesh për mu, bre burra. Gjirëzi u ka zonë pri dy delegatëve që nisen për qytet. I kam do hesapet vjetra me ta. Atje jam nisë. Kështu që janë ka puna. E po mirë, veç kini menin mos ju shpëtojnë. Ata do kalojnë nga shtegu i gjartnit. Veç në bafshin erë me pështu për i plumave tonë. Fala Gjergjit. Shnaq paqi. A një gjove? Po. Shkove në djeni të morën për këte. Për sëri pa djenin tonë. Qamrën s'kemi si e lajmërojmë. Por dhe Gjergjës mund t'a lejojmë që t'a bej këtë krim të ri. Pa me i sa t'i zej gjumin në reken me leshin, unë, ti dhe Fatosi, do vemi t'a zgjasojmë. Po në reka me leshin. Ata do t'i ruaj Skënderi me drinin. Po i porosis, që në gjdo rrëthan radistin, në asjelin të gjallë. Po shkonë në drejtë. Kalon! Falfi! Falfi! Ti ma i këtu! Unë pëjdel mërë pashpinit!
Hasi shop në tutje! Vazhëris! Ka shok kot ambulën. Ka kemi mbushë më të fëllishë. Që të shpresojmë se nëreka do të punoj për ne, ashtë e kotë. Pra ndaj edhe unë jam dakord me planin e paraqitur. Po, ngjarjet more një këthes të papritun që nuk ashtë në favorin tonë. Nesër duhet lidhe me Gjorin fiks në orën e saktume prej ti dhe të kërkojmë dërgimin e Kamberit. Propozimi i shokut major më duket i guximshëm, por jo i pamund. Vetëm se duhet menu edhe një ullësi. Qëfar duhet bëjmë qofë se nëreka nuk do të binë gratske që do të ngerehim në? Atëherë ne nuk do të japim mundësi Gjonit që të në ndëgjoj. Heshtja mund në të rastoj. Neve nuk do të heshtim, shoku kolonel. Stacioni ju në do të përgjigjet. Por këtë përgjigje Gjoni nuk do të ndëgjoj. Dopsimi i fuqizdhënëse, zhurma. Por natyrisht, këtë loj mund të bëjmë vetëm një herë. Herën tjetër do të përgatisim një loj të re. Tash për tash, le të provojmë planin tuj. Pas një minute, koloneli Gjon duhet të dëgjoj thirrjet e tua. Në qovë se do të letësosh barën e krimeve që ke bërë, do t'ja dalim edhe pa ty. Lidhu me Gjonin. Transmeto se je plagosur në dorën e djathtë. Mos u çudit. Gjua jote ka folur më shumë nga sa pandeti. Fillo edhe kujdes. Nuk duhet që të dëgjojnë mirë. Ndigjoni shumë dobet, s'kuptoj e zgje. Kërkoj e sheje në njohis. Jepja sheje në njohis dhe transmetor radiogramin urgent. Kamberin. Njoftojnë marrjen e radiogramit. Pyesin. A keni nevoj për armë? Kjo duhet jetë parula. Si është kundër parula? Kokë forësia jote si në puna skujtë. Transmeto! Rallët janë shtuar. Na duhen armë.
Mal! Transmeto vetëm kaq. Nuk kemi nevoj për armë. Bukur, kundër parullë është në regullë. Transmeto. Pas një jave, pritni në mbetësën, në kuadratin 61-63. Sardhën. Mal. Ku është kapetani? Në shtab. Ku gjendet? Në pyll. Thilleni këtu. Vrapo në shtab të zoti Mali. Huaj se kërkon kry komandanti. Zoti Kamber. Paraqitem zoti kryekomandant. Jam Tomori, antari i shtabit frontit të rezistencës, i ngarkuar që t'ju pres juve. Unë njoh vetëm Malin. Zoti Mali do të vinë tashti. Urdhëroni cigaren? Nuk e pi. Kush ma ka çakmaku? E kam unë. Majef! Por që të bia i gjallë në dorë, këte se beso një kur. Gjera si nëllën. Mjep një pak konjak. Jepi nga konjakujnë. Pagurën dhime ka me të kësas. Edhe i korëgjës nuk është të keqë. Dënë me thanë, nuk do një të mlinit vdes. Njerëzit vdesin kur ju vjen koha. Shoko kolonel, detyra u kryp plëtsisht. Shoko oficera, ju falënëroj. Shëpër Republikës Popullore të Shqipërisë!